Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok HLB. Ba qa dush. Po s'tani qa doni, bëni qa doni, në... Më në tërhiq na, mo, pi gjithë sen. Dil jashtë ti. Jashtë. Jashtë dhe ti. Dil jashtë dhe ti ma vo dikur. Mas dunojt dhe. Dilni jashtë tani pas, mas si të bëj shurrën. Goqit vlon të që po tët. Pasha qit not, sot s'ku me tro keq. Ajo është je tip, që po thu për atë selën, ai më shumë ka rrej. Ma ka hi shumë. Po së gole. O e ka vro zoti ato. Ki tjetrin që qaj dul. A ka gjo ma marri se një një që i mshon ka, në karit me dorë edhe e që të gun si pel. Ato e ke, e ke marru të e ke mytë për gjallë. Pa i s'pedin halo që ka ndodhë burr. A di që s'ka shqiptare mo, i s'ka që lyp familjet vetë m'ja dhonë dorën i femrës, o, po, o e krem. Ato e ke mytë për gjallë, vramja me madhe që ja ke bo që kjo është. A di që këtë do me thonë kjo, ai s'ko men o burr. E që ti dha natë si ato kurvat që shiten rrugës, edhe një pasha loj po, ai njeri o burr, ai rri në rrugash, një njeri që e qet atë nocin, se mësu me kurva të shit femra shqiptare. Ai shitet që ashtu, edhe ti merresh me to, halo, jo bre vllo jam, jo me ta unë kësha syrin se ti tjetër njeri, ti ki tjetër karakter ta unë kësha syrin. Mas pori bobës tën, ja jap, i do me thonë, ja zbor ftyrën. Qa do me boti me një një që ka shti gishti bëth, shti gishtat bëth, i pshon para kamerave, para shti me donë me, me shkuru për buqe, me i lonë thmine tu për i lapert rrugve. O vlo, Një ka bëth jam si njerëzit ka qa s'kojnë. Pasha lloj për të mirë për fuarit, si ti po qa dush. O valloj e di ora se pasha A ti zot. se është është gishtin e shtin e ke shtin karin e shtin me dalin vrova po i qia në që ty në vlo. Mos u merr me ta. Këto qyre, ai nuk ka fytyrë. Goçi që vlo të që po thot. Ai me pos fytyrë, e jo në TikTok. Pa i sakak nuk bë me dal. E shohin familja e vet, motra e vet, gratë e veta, rrëp të shtëpisë, të qit guën si qen. Që që të ti femë, go. Po prit ta kallzoj një femë, që. Prit, prit, prit. Kush ma që po ta kallzoj një femë, por s'zo veç goqit femën. Po, po ta kallzoj. E çur kam. Ku me ta pjellë unë? E që të guë këtu. Aron, hajtë të të pima dhe mu se po bëjsh shumë lopë. Po shë familje po. Ku e lash atë qimë unë, si kush ma që? Sa pa e ku po një video? He, go. Nëse ke qenë story. Go. Ai Aroni, oh, Që sa vetë për Aron, që? Që që shkeshe, që? Që e vloja? Aron, Aron, hajde ma lëpi pak. Ah! Go, go, go. Aron, edhe unë dua që të nxjerrësh një gjuhën për mua edhe up qiqi. Qiqin, qiqin. Që i bën të E në orën. Aroni llapës, ë? Që e bën Aroni lopës, qyra, për që? Jo është burra që Lopën këtë sferë. Si me to? A di që ka boj vetë, o burr, pa s'kish ftyrë. Ai e kish ftyrë si ftyrë si bëthën. A ne kish qit atë nocin edhe po ma qeni unë një video. Ai sa normal o vlo jam. I që ti. Po që dush. Valloj, Rasim. Po prisë. Rasim gjithë kanë thonë koha, e shkruan historinë. Historia kurse në shkruan kohën. Goqit vllon tën, po më dhimesh se du si du pa sherr edhe të kam jaran, edhe që s'kum po kur që E di, vlla. Po shkak se më kemi ma po shu zemrën disa herë. Unë për ata, nështë shumë herë që më lajmë po që tash të kem lajmë du me të bo vllo. Për hatër të Zotit, për hatër të familjes tonë, kryeshit punë. Goqit vllon të që tyne. O pasha Kuranin, pasha Allah që ma ka po shpirtin, të kojt një morë që tash. Të që e vetë se më zhdyp ku më kanë rre. Edhe ditë e prem të konë. Që në kush më ka përcjell porsin në atë në Banov, edhe janë nisi po konë. Qa ki bre? Po më kujtohet atë dita që të kanë rrejtha. Edhe i morë që tu e këm blej shishe dhe mund të pi edhe më i mërzit shumë i mërzit. Po e të t'ja lo Allahit bre. Më kanë rrej për famë, më kanë rrej për pore shketin. O vallaj, kum i vra zoti, bre. O pasha dine i mon. Ata më poshtërsun me marrun mu. Që çfarë marrine i dëll një burrë që ishte gishtat bot, ani thëtë e Dukagjinit. Po nuk kjerë mere burrat e Dukagjinit që ishte gishti bot me raper, me rrugash mere. Mere bir, bir, bir kudrë mere. O vëlla, unë në gjë burrat Dukagjinit që pasha Allahit tu këta ishin. Nuk e burrat Dukagjinit që ishte gishti bot. Ja vëlla se shtinë, edhe unë po thom se se shtinë. Po sa ky i Dukagjinit, kjo me leza. Ta që i përpjetë. Po ky është, ky është laperi rrugë, o burr. Kjo me leza, ora se. Ta jenë, jo as me leza, këta jenë klyshi, o ti nga. E kem, ju s'po kuptoni, kjo janë klyshi. I njerëzit paguajnë pare, më rrej shqiptaria. Këta janë klyshi, o vëllem. Këta, këta janë klyshi që s'kan buk me hongër. Kanë marrë pare për shqiptarëve, s'po du me fol, për me orë me na rrej neve. Edhe na merre me ta, o vëlloja, s'kam bre vlerë të që të vëllot që po të heqë tyne, largo për tyne të të vret zoti. O, Sulo, bir. Ju jeni të fort, bravo ju kuft, bravo, baba jeni. Halal i kuft, respekt për juve. Heqë dorë për tyne ikë. As për që qitë po video, as kur që po jo, jo, po që atë për vete ki. Unë po të kanë të dhimtat e mia. Ja, ja, qaton, qaton, qaton gishtin both edhe qaton kam ja postu si qesë. Ane. A TikToku ti bllokon? Që të s'mund jashet? Ja, ja, qes një kon tjetër, ja, që, ja, që qania mirët me këtë punë, son si qes video, si ja kom qitë asë një. Bo që du shumë apet po të foli për të mirë tonë. Nga, veç që e ko qatë një. Unë ka herë i bi pishman që e kom shoh qatë, ja shoh qatë një, këtë që më rrëri keq. I kom, i bi shumë pishman. Tut na që kom orë një ditë kemi radhe ti pishman, për që kështu sene. Ta herë kam pse ke bo që tonë për rasim. Ka rrej, vili, ka pa du me mshirë gujnë. Të që bënë në kem, qërë. Vetë nga mirë, po du me të kalzu pasha Allahit këtë vllo të më të kalzu. E në orë po pjetë që tu, që nishën, edhe kur të isha policaj, policaj që mi, atëherë unë ja kom ishë me sho, unë kur një që kom sho ata. Po edhe në më rrehen keq, edhe që ajo theshe që s'ka zheshi që jena shku e kena një krasimin, po ma gjushin mu fojën. Rasimi pishon familje shqiptar, pishon të mi shqiptar. O vlloja. Po po, ata patriot, ata patriotat me gishta në both, të dol me nxjerr hak për shqiptari. Do të çfarë bësh kurvat e birat e kurvës, shër. Edhe Po Agron Myneni, Aran, që shtkam. Edhe që si vit që të shër Rasimi ka i ka i Rasimi. O për i cajm, këshin e gore me mua. Tash ja kom nis me shoh. Po një tam që kom shoh ata. Ata birat kudrës edhe ma fot që i fojnë mue. Edhe që që bëjsh, kjo ka veç një minut, po du me të kalzu. Pasha Allahi nuk i rrën. Ja shifsha arab të shishoshin njoni që janë bërë një qen, një burë qen. Bespre, edhe këta ajtë të që gjuhë Rasimit. Edhe i thëshë në gifte, edhe si gjuhë një këti në gifta. Po unë nuk jem si ta. Nuk du me konën e bëth shim si ta, se unë jem njëri drejt edhe Allahi për që ata mbrun. Pasha Kuranën që të më kam bo, që së më kam bo, që kur djetë s'kum shoh ata. A që kum shoh, kum shoh që ta që më kanë shoh. Po të erdhën më nishën mu para shpije, burr, para shpije më nishën. Ku mos me shoh? Edhe plus bëshin ai gore me mu, qysh i mikune. Atë që janë ata, ata vinë, ka 4-5 vetë, që shtu 3-4 vetë, edhe të nishit e shpija, paguj pore, po atë pore i pagu tjetër kush. Ata janë të lëshin goti që të rasim që apo të unë e di ke që ma Po po, ai ai qeni, ai qeni plak është, ai qeni plak është. Pas po du me fol, Edhe ai, shumë po të kallzoj si. edhe ai, edhe ai është, edhe ai është i gisht, edhe ai është i gishti në both, ai të ni. Edhe ai është i gishti në both. Na është ças baba ki vëllai vëllai. Unë s'muna me garantu për këkën. Ana ne bërë që atë në pet. Sholla Allahi, të rrugë ditës e s'më gjë më tonë. Rasim se shte veti ciklet, vëlla jem. Jo, po Se ka më orë dita, ka më orë dita kemi po të koqët. Para TikTokit, kemi po të përgjakt, marak më së ba. Go vëllai. Unë e një thu Mos harroni like dhe subscribe edhe jepni mendimin tuaj në Mos e merr me ta ngoshi të dhon se për shkak gë, për hak bobstën e para pik, e dyta e ki dy fëmijë si drita. Ata janë lapera, ai tjetri jetim s'ka fëmijë mas kurva, mas që si raspia vojnë. Njerëz që pin, pin ball të ditë shkojnë i therrin fëmin, ç'a s'boj, ç'a vëtë pi ty në vëlla. Po vëlla ti po thu vetë që i ç'a bojnë. Ç'a po Po, merr? ata si ta, si ta therrin buthën e vet, ata s'në sen pa therrën. E, po e ç'a po merresh po ti me ta vëllai, ata i ka vrarë zoti. Ti atë tjetrin e ke kry, që du me kry, e ke kry ditën e mirë, hiqe tyne. Ngo që të lonë të që po të. Ngo që jemi të vicalisë, unë jam pjellë, unë jemi të vicalisë për me zemër të madhe, për ata po të po të them vlla, që kur një s'kom po. O kem, çdo njeri i bën gabim. Po mos bën e vera, me ngo që të lonë tënë. Gabimin do të me pranu, në rast se më kurton gabimin do të me thonë po kom bo gabim, vlla dhe se gjithë se cili gabë. Amo me gabu edhe me hap byll shalo, më mburr me gabimin që e ke bo nuk ban. Pa qa kë më bajnë burra e një një që është e gishti bë, thaj do më kallzu burra, ai që e nxjerr karin. Jo, jo, i s'm kallzohet ma. Ai është një njeri o burr, ai s'po di çka ka bo. O krem, i ka hup kontrolla njerit. A di ti çka është ai që një një burr që jo burr shqiptar. A di që mi ndodh dikush ashtu që ka ndodh atij dele furët. Po ai, ai është si fytyrë, si bëthën e ka, ai është, është tranzi. Është një që jo tranzi, do më thonë ai flen edhe me femra edhe me, me burra. Edhe se Te ta gjili be? Po për to njëjtë se jo që si tipi është. A kupton ti merresh me to. O burr, a di që mi mi dorë dikush të sene, ai furët. Kjo tranzi e burr, ti si ti kjo që si tipi e burr. Që si tipi e burr, si po me femra, po me burra, është gishta të buth, që s'bën, ky s'ka fytyrë. Kjo njeri pa moralshëm. Që që qet planocin atë dire kesh. Po çfarë thot për shqiptar? Po ma këshyri thot gratë e juve dhe motrat e juve, po ma këshyri mu këtë karin tem që e kam unë. Si çfarë laperi është? A te burri i ato fjalë. Po i dhe nona vet akoma keq, hajde që gratë e tu na pja kqyr kam, po nona vet kur t'ja kqyr, shka, shka do të me thonë? O vlla mo ke, po jo nona vet, pja kqyr çika vet karin. Çika vet ja kqyr karin bobës. A o normal ai çka thet ashtu? Po njeri be, besprej më burr. S'di çka po bën djali, i ka hup kontrolla. E ti më merr me to? I kishe ty në burr se ka vra zotin, goti që t'jaronë të që më thonë. Ai me qit punë që ka bo, ai ka, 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 ka kapëtëllue. Ai ato, o burr me pos menaj, jo në TikTok, pas në sakak nuk bë me dal. O krem, ku ku për to, ku ku për men ti në o vllojam, goti që të thonë të që Jo, jo, kjo sa alo, kjo sa kur gjon. Mashallah. Kur, kur ta sheh edhe një, kur ta sheh edhe një tjetër, ai ma merr mendja që ka me myt vete. Ai është i myt. Kur ta sheh, kur ta sheh edhe një, që atëherë kom besoj, që atëherë besoj sot dush më kom një degjenerun, që atëherë kom i ro veti, talltia kom u fol. Bë qa dush për vete ki, unë veç për tuj, kom po të bë qa dush. O vllak, rasin të përshëndes, vllavi jem, kaloja mirë ti. Dem trujt zoti. Vje mirë, ishallah, ishallah të runë zoti edhe ty. Trujt zoti, të kam jaran, nuk Kam jaran. Po për qa dush. Po goshit jaran. të TikTokut. Goshit bodollën e TikTokut s'ku me tra keq. Goshit njën e smut. Tani po çka dush edhe po të si vëllot tëm. Po shkak se ti nuk e di që ai pret ata. Po të unë kam tot shlak. Po të kallzoj, tot shlak i kanë. Nuk ka gjë më një që e pagu pa nisi për vetë karin tem. Mo e me që po them. Unë e bona avzake, s'bona avzake, shteti nuk t'i shën, pik ditës, unë kam përcjell, me përcjell dhe me këtë kam, jam, kam një sakatu. Edhe nuk ka veç këtu, kanë ata shumë vena. I ka vro zoti ata. Goshit lonë të mësë, i kishë tyne. O pasha qit not, pasha qit not, s'ko me pos që e vynë jeta. Goshit lonë të që po të. Po po që dush. Unë të më që ashtu në rasin. Aty që të kam vlo dhe kam respekt për ty dhe për familjen tonë. E di vllavi jam. Zoti të Rasin të përshëndes vllavi jam. Faleminderit shumë. Go, inshallah Allah. Për këtë fjalë. Një ditë me të po, me të ko për qafe. Kismet Allah si kur dush takomi na. Unë po të kallzoj, ko që nuk du ma shumë veç me pi një kafe me ty me të ko për qafe një edhe me të kallzu që du pa hile pa sherr. Kur dush, e di vllavi jam. Si go që ta shtisat, që ta pederat, se ta këshyr me ta hup jetën. Nuk të vynë jeta kur të rrish sikur ata, në për burgje, në për shtëpia, burg shtëpioke. Edhe i lën fëmijën tu sa koshe. Go vllon të që do të Po po sa dush natën e mirë, kalës mirë. S'po du me të ngusmë. Vllo, faleminderit shumë për këtë fjalë, valloj zemrën ma ke kënaqur rasin. Edhe ti mos mos i shte veti ciklet, Jo, jo. se bon krejt sanet kanë më bo, vllo. Jo pasha, pasha kuron veç ti që po më dhimesh se ti bësh dushin apet për ty, veç për ty po foli. Po shkak se Faleminderit vllo. unë s'po du mi hu pas ty se ata i ka vra zoti që tyne. Një njeri, Ata të hop tjetë, sa ka tom janë, më rak mos u bë. Po qa të vynë jeta nëpër burgje? Ai s'di sa i ka majt burg, apet burg shtëpiak, apet qashtu, qa je njeri i flliqt. Po thu vet i ka shti gishtat n'botë, e ka shti ato, ke po gjithçka ato. E qet guhën burrë ato, e lpi spermën e vet o burr. E ti merresh me kësi njerëzish. Pa i ka burr se ka vra zoti ato. Ajo O njeri vallaj prej telefonit, prej telefonit, në telefon e kish gjujt, prej telefonit të të e morë, të. E a pishe, a pishe, o qa si tipi është, e ti më merr me to. I kishe ti në burr. I kishe ka vra zoti, ato to ma mirë me morë zoti shpirtin se që me gjallë. O sa loj, bë. Po kem të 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 kështu të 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 zoti. Jaran, faleminderit shumë, Rasim t'rujt zoti aty, vllavi jam, shini e nimi kismet Allah, vlla. I love you, ciao. Hajde, babosh, I love you, ciao. Mos harroni pa like dhe Qërë subscribe dhe shihemi në videon tjetër.